të më thënë celulari i qëndrës kombëtare operacionale të emergjensave civile. Celulari, në qovë se doni telefononi për shdo emergjensë, 069-21-10-198. 069-21-10-198. Blendi, sepse foli shpar për Rinasin. Atër, aeroporti Rinasit funksionon vetëm në kalimin Tiran, Kamës, në bikalimin Fushkrujës dhe Rinas, pra nga krau i Kamës. Po. Krau i autostradës është i blokuar, rruga Tiran Durrës është e blokuar, funksionon vetëm rruga e vjetër me kalim nga Ndroqi për Mtepa. Pra kush lëviz nga pjesa jugore e vendit, për të ardhën kërë qytet, do të përdor këta aks rrugor. Pra rrugën e vjetër nga Ndroqi për në drejtim të kombinatit dhe pëse të hynë kërë qytet. Pra nga Tlepat, Ndroqi, kombinat për të hynë kërë qytet, hyrja nga rruga e Durrësit është e pamundur. Nga rruga e Durrësit është e blokuar, autostrada është e blokuar. Edhe për aeroportin e Rinasit, aksit në përmjet Kamzës, Ure Tapizës, Mikalimi Fushkrujës, Rinas funksionon dhe nuk ka probleme. Por nuk e dija ka probleme Kamza vetë. Jo, deri tani jo. Deri tani nuk ka. Pra për aeroportin e Rinasit, Kamz, Fushkruj, Rinas. Sjeka, a me taqi në... A me taqi në... Po, në... Rez dhe futuni në Rinas.